Mirëdita, vjojmë me përditësimin mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri. Situata epidemiologjike në vend vazhdon të paraqitet e qëndrueshme, bazuar në identifikimin e rasteve të ndërtanishme dhe në gjurmimin epidemiologjik në mënyrë aktive. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar si persona të dyshuar për COVID-19 170 qytetarë, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv vetëm 12 raste. Të gjitha kontaktet e rasteve të mëparshme. Shpërndarja e të prekurve me COVID-19 është si vijon. 8 raste janë në Tiranë, 2 raste janë në Kamës, 1 rast në Kruj dhe 1 rast në Fier, ndërkohë që janë të shëruar 23 qytetarë. Gjatë ditëve të fundit, kemi një përmirësim të situatës edhe në 2 spitalet COVID. Aktualisht, vazhdojnë të jenë të shtruar vetëm 29 pacientë, dhe vetëm 4 prej tyre janë në terapi intensive. Dhe lajmi më i rëndësishëm është që prej më shumë se 10 ditësh nuk kemi asnjë rast humbje jetë. Që nga fillimi i epidemisë deri në ditën e sotme, janë konfirmuar pozitiv për COVID-19 868 qytetarë. Prej tyre 650 qytetarë ose të ndryshe më shumë se 75% janë të shëruar tashmë. Në të gjithë vendin, aktualisht, janë 187 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Kruj, në Shkodër dhe në Kamës. Më pak se 15% e personave të prekur kanë kërkuar hospitalizim, ndërsa pjesa tjetër po ndiqet dhe monitorohet nga mjekët e familjes. Si qeni në dieni, nga dita e hënë, 11 maj, do të ketë një tjetër lehtësim masash. Kështu nga nesër, shtohen si zonat e gjelbër të bashkit, Lushnja, Patos, Roskovec, Korç, Has, Kukës, Lezhë, Mirdit, Fusharës, Malësie Madhe, Puk, Vau i Dejës, Kavaj dhe Vorë, me po të njëjtat rregulla. Në këto zona, do të lejohet qarkullimi ndër qytetas, brenda zonave të gjelbërta, me automjet privat, duke lejuar udhëtimin e më shumë se 2 personave të së njëjtës familje deri në orën 21. Po kështu, do të lejohet të ushtrojë veprimtarinë sipas protokolleve strikte të sigurisë, klinika dentare, parukeri, berber dhe dyqanet në qendrat tregtare. Duke filluar nga data 11 maj, të gjithë të rija dësuarit do të vetë karantinohen në banesën e tyre. Pavarësisht lehtësimit të këtyre masave, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve të vazhdojnë të respektojnë rregullat dhe rekomandimet e dhëna nga institucionet shëndetësore, të ruajnë distancimin fizik, të ruajnë etiketën në respiratore, të respektojnë higjienën personale. Dhe njëkohësisht të gjitha bizneseve u bëhet thirrje të zbatojnë në mënyrë strikte protokollet e sigurisë. Ju lutem të gjithë qytetarëve që nëse do të kenë shenja të smundjes COVID-19, të mos i neglizhojnë ato, por të telefonojnë në numrin e urgjencës kombëtare 127. Dhe së fundi, nëse keni pyetje për COVID-19 apo për çdo lloj informacioni tjetër shëndetësor, apo nëse keni nevojë për këshillim psikologjik, ju lutem telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.